asnjë presion, asnjë ultimatum, asnjë forme nuk funksionon me mua dhe me këtë qeveri. Për të katërtën herë radhazi, Kryeministri Edi Rama u ka kërkuar naftëtarëve të Ballshit të dalin nga greva e urisë dhe të ulen në truezën e bisedimeve. Gjatë konferencës për mediat, ai theksoi se kjo krizë nuk është krijuar nga qeveria, por nga kompania private. Sipas tij, naftëtarët kanë refuzuar të dalin në asistencë sociale. Dhe me naftëtarët ne s'kemi asnjë llogari të hapur apo asnjë llogari për të mbyllur për shkak se ajo është një marrëdhënie private, por në kushtet kur ata kanë këto vështirësi të mëdha dhe në kushtet kur ata refuzojnë të hynë në programin e asistencës shtetërore, ne jemi të gatshëm të ulemi, të diskutojmë dhe të qajmë këtë hall që as nuk e ka krijuar qeveria, as nuk kemi një shkop magjik që ta zgjidhim me telegrame. Duhet të dalin nga greva nëse duan të bisedojnë me ne. Jam i gatshëm sot në sekond që të fillojmë të bisedojmë me ta me logjik. Nga ana tjetër, naftëtarët e Ballshit shprehen të gatshëm të takohen me Kryeministrin Rama në çdo kohë, por pa hequr dorë nga greva e urisë deri në plotësimin e kërkesave të tyre. Do qëndroj deri në fund, sa të plotësojnë dëshirat e tona. Rrogat dhe rifillimin e punës. Lodhja është e madhe, po ne nuk dorëzohemi. Asnjë reagim, asnjë gjë. Është dita e 7. Jemi të smurë, jemi të stresuara. Deri më sot nuk kemi marrë asnjë lloj ftese apo asnjë lloj konfirmimi për negocim nga ana e qeverisë. Që në çdo moment që zoti kryeministri na lejë një datë, një orë, një vend të caktuar për t'u takuar, ne jemi të gatshëm për takimin, por e rritheksoj pa prishur grevën. Jemi në çdo sekond në pritje të një përgjigje, nga kryeministri, nga ministja energjetikës, që ne të vemi në Tiranë. Protestat u riaktivizuan në fund të muajit shtator, kur kompania private që menaxhon rafinerinë e naftës në Ballsh nuk nënshkroi kontratat e punës. Naftëtarët vazhdojnë të kërkojnë me ngulm 27 paga të prapambetura dhe rivënje në punë të uzinës.